dhe unë ju falenderoj shumë për këtë mbështetje dhe për këtë sjellje shtetërore. Por megjithatë, për shkak të diskursit juim duhet t'ua bëj këtë pyetje shtesë. Arrestimin e këtyre kriminalëve në veri, për cilën po më inkurajoni, a me koordinim apo koordinim? Kërkoj nga ju që të më përgjigjeni, a me koordinim apo koordinim? Pra, arrestimin po e bëjmë se ju u thatë. Ju më dhatë mbështetjen, për besë edhe në pasaportë ndaj dilemë, mu hoqën dilemat kur folë këtë dytë. Pra, arrestimi duhet ndodhë, por ju duhet më tregoni mua se a me koordinim, a pa koordinim. Arrestimin e tyre kërkoj edhe ish ministri drejtësisë, tash deputeti Abelard Tahiri. Ky ka qenë ministri drejtësisë, ky i di këto punë. Edhe ky tha që duhet të arrestohen kriminalët. Edhe deputetin Abelard Tahiri e pyes të njëjtën pyetje, a me koordinim apo pa koordinim. Po për këtë e kam edhe një pyetje speciale. A me shurdhus apo pa shurdhus? Qysh po thu deputetit Tahiri? Pra, deputeti Krasniqi dhe deputeti Abdigjiku letë përgjigjen a me koordinim a pa koordinim, a deputeti Tahiri letë përgjigjet edhe a me shurdhus a pa shurdhus.